Mirëmëngjesi. Kjo video du me shpjegu juve se du t'ka dole juve mja shpjegu për gërbeqar që morën social. O vlavi jem, qëreti, Europe Union, BEA, qëtërën ju, BEA, ata ju analizuin juve, ju registruin, e shkruin ata me laps punuin ata, ata kan post njerën social parashqiptarëve ata e din, qërë shka bojnë ata. Edhe sikret, I bon analiza thuin, e që pëtyne se s'pas ka kur gjon pëtyne. Se në social për neshin, sa I sti liberazon vizën se social t'i shkën, a I turën social. Ti du t'me punu, vla, ta punëtur përdojnë, ata nuk përdojnë gjinë social, ata kan gjinë social me hangër qent, oj lup. Qërë shkën puna? Socialio dizajnu për gjen invalid. Ti ki dy kont, dy dur, në social menet, mësja qëni në mënën, banon njës që tashti, banon njës në mënën ja qifësha, banon njës. Socialio është dizajnu për gjen të invalid. Evropa ju fshikon, e registra në mënat, e din që jenin social, edhe ja viza që tonë. Kini me din Kosovë në Shqipëri që ashtu, që veç që I përshkani në për sociale. Hec!